Derisa hetimi mbi skandalin në klinikën onkologjisë vazhdon të mbetet në fazën parajtimore, autoritetet nuk ndalojnë me garanci se nuk do të shpëtohet, mbrohet apo kurse e askush. Ministri i Shëndetësisë Fatmir Mexhiti gjat takimit me gazetarët tha se është i vetëdijshëm se shëndetësia nuk është një kristal, por që ka mjek të ndershëm dhe nuk duhet futur të gjithë në një thes. Mexhiti i bëri thirrje qytetarëve dhe pacientëve të bashkëpunojnë me organet hetuese. Nëse duhet të ndryshohet të gjithë mentaliteti dhe kultura shëndetësore, të fillojmë nga vetja si profesionist, si minister, si media dhe si qytetar, të fillojmë të mendojmë pozitivisht dhe me optimizem. Ajo që unë garantoj si minister në bazën e kompetencave të mija pa kompromis nuk do të ambroj dhe kurse e maskënd. Ajo që do të dëshmojt, do të sankcenojt dire në pikën e fundit, dekleroj Fatmir Mejgjiti, minister i shëndetsis. Nuk ka informacion nëse në kuador të jetimit të shpërfshirë dhe elementi kurimit të pacientve me statusin shtetas të huaj. Përgëto me gjitit thot se duhet të pritet epilogu jetimit. Nuk kam informacion për indikacionet se në janë kuruar dhe pacient të huaj përkasi shtetas të huaj, edhe po të kemi informacionet e tila nuk mund të ndaj sepse procedura në prokuririm publike akoma është në fazën para jetimore, tha fatmir me gjitit i Ministeri Shëndetsis. Kanë kaluar në bëjdyja avë që kur policia dhe përkuroria kryë bastisje në klinikën onkologjisë në onkologjis, bëjdyshimet për mos dënjën e trajtimit të paraparë me protokoll, shqitblerin e ilaceve dhe për zjedin e pacientve në baza familjare dhe mitësore. Grupi e timor ka sekuestruar mjetë që mund të jenë mproma të veprës penale, ndërsa gjdo ditë vazhdo në dëgjimit të shmitarve dhe marja në pëtje e të dyshuarve.